Ky fillim jave ka rikthyer motin e trazuar të shoqëruar me reshë shiu dhe erë të fortë, duke krijuar në ditë të hapur një dallgëzim prej 6 ballë. Për sa i përket mjeteve lundruese, dy tragedet, përkatësisht AFO Marina dhe AFO Claudia, e nisën mbrëmjen e së diellës sipas orarit të përcaktuar, përkatësisht drejt barit dhe Ankonës, ndërsa tragedi Bari ka patur një vonesë prej disa orësh në nisje dhe kalon portin e Durrësit vetëm mëngjesin e sotëm rreth orës 7. Po kështu, këtë mëngjes tragedi Rigel 7 i linjës Bari-Durrës është akostuar në terminalin e udhëtarëve rreth orës 8:20 dhe disa minuta më vonë kam rritur e tragedi së njëjtës linjë AF Aurelia. Për sa i përket peshkareçave ditën e sotme, ato kanë qëndruar në port. Ndërkohë, në radën portuale, aktualisht ndodhen tre anije me çimento, hekur dhe skrap që pritet të fillojnë përpunimin në orët e ardhshme. Sipas parashikimeve, edhe në ditët në vazhdim do të jetë moti keq me reshë shiu dhe det të trazuar.